Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Ve ala alihi ve ashabihi ve men vela. Allah'ın emanetine falendirelim. Ve tepeti indiğimi de faale kırkoyim. Lavdat ve bekimet Allah'a çoğufluyum. Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Bir familiyeti, şokat ve tecrübata çeyindeyken uygun etiyle değerliğini fun tekse gode. Falendirelim. Ve arzayım ve nasad meleğine Allah'a cennet celal ve menye përgëzim të radhës nga përgëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili përmes udhëzimeve të tij na tregon se sa Allahu xhalla uala na i ka lehtësu punët. Dhe përgëzimi i radhës ka të bëjë me disa vepra të caktuara të cilat në esencë nuk janë vështira ose nuk janë nga veprat që besimtarit kush e di sa i kushtojnë. Mirë po përbollë kësaj, arrinë me dëvërtet shpëllimet të mëdha. Arrinë diçka që nuk mund të arrinë ndryshe përvecë përmes këti udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sërë bëhet fjallë për udhëzimit të këtila që ne arrinë shumë përmes disa vepre konkrete, praktike, e që nuk janë kush e disa të fësira, pa dushim se kjo për ne përbën një përgëzim. Nga këto përgëzime është hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: a dëshironi të tregoj se si Allahu u shlyen mëkatet juve dhe u ngrit shkallët tek Ai? Shikoj çfarë oferte. Domthonë ti tregoj diçka që me të ju shlyen mëkatet. Dhe jo vetëm kaq, po krahas shlyerjes së mëkateve ju ngriten drejtët shkallët tek Allahu xhalla xhelalu. Dhe pa dyshim se reagimi i shokut pejgamberit ishte bela ja Rasulullah, gjithsesi i dërguar, gjithsesi na tregon për këtë. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: isbagul wudu'i fil makarih. E para është të marrësh abdes mirë si duhet, edhe pse kjo të vjen vështirë. E dyta ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: wa kathratul khuta ila al masajid. Edhe të bësh sa më tepër hapa deri në xhami. Dhe e treta ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Intidharu salati ila salah." Dhe ta pritesh namazin deri në namazin tjetër. Do të pritesh namaz namaz me prit namazin. Dhalikumur ribat, dhalikumur ribat, dhalikumur ribat. Në fund pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Kjo është për juve ribat." E çka ribat? Ribat është domthonë të vëzhgur ku njeriu, domthonë bën roje në net vështira, situata të vështira, me i rujt njerës të ti, popën të ti, venën të ti, me rujt. Kjo është pa dyshim për i gjirave të jetë dhe mund të rëndësishme. Në këtë adit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në ndërruzër, i përmen disa përgëzime. Dhe sësli përgëzim, po thujë së është me i mëllë se tjetëri. Edhe në fillim të këti haditi ka përgëzim, edhe kjo adit përmbyllën me përgëzim. A dëshën të tërgoj se si mund të fshien mëkatët ose të shlyen mëkatët të juaja. Dhe mëllon, Allah Gjellat në i shlyen mëkatët. Ato mos t'jen fare të regjistruar dhe të evidentuar në librin e jetës tonë. Ese ne të gjithë kemi ka një libër, dhe në atë libër ne i shkrujmë vepra tona, të mirat këshia. E ky libër njerëzve u nxirret ditën e gjykimit. Sikurse Allah xhallahu ala përmend se u nxirrim librin tyre. Dhe i thuhet njeriu: "Iqra kitabaka." Lexoje librin tënd. Librin e jetës tënde. Lexoje. "Kafa bi nafsika alayka shahida." Mjafton që ti t'jesh dëshmitar për vetën tënde. A ke bu këtë? Ja është shuar. Dhe ky libër mbyllët pasat të vdes njeriu. Dhe mbetet pikërisht në gjendjen si ka vdek njeriu. Dhe me atë libër ringjallët. Dhe në bazë të atë libri mirët në pyetje. E tash në këtë libër ka rreshta bukur të shkruar me punë të mira, po ka edhe lloj shkarravinash apo që janë bërë si pasojë punëve nga njëre lëshimeve caktuare kështu më radhë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, a dëshironi që të rëgaj
Do të thonë si Allah yamhu Allahul khataya. Mahu yamhu është do të thonë ja ufshin Allahu, ja ushlyn Allahu xhallahu. Në këtë libër atë që keni shkruar e nuk është e hijshme të dëni për Allahut me të, është shlyerje mëkateve. Jo vetëm shlyerje, po të është vetëm shlyerja, po të është mjaftuar për neve. Mirë po edhe ngritje drejtëve të Allahu xhallahu, të ngritje tek Zoti xhallahu. Kjo është një prej ofertave më të këndshme, më të mira që i ka dëgjuar besimtari në jetën e tij. Te Allahu më ngrit. Të ngrohet sot për shkakun njëri sa mund jap më ngrit. Po flasë rrugë normale me mund, për shembull një ushtarak prej një gradë me një gradë, sa duhet apo. Ose ndonjë për shembull polici ose njëri për shembull dikun ndonjë situacion ku do qoftë. Mund ço përvoja duhet sa punë më ngrit për një shkallë me një shkallë, për një shkallë me vetë një shkallë me 20 vite atë. Me sa punë. Këto Allahu s'po jo më ngrit një drejgje. Po më ngrit Allahu shumë shkallë atë. E ku e ato shkallë në xhenet? Shikoni për këto shkallë të xhenet që ka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sa domthonë sa praktikisht duhet mi kuptu senet në aftë. Që të inkurajohem të kuptojmë drejt se çfarë përgëzimesh po na ofron pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se në xhenet, domthonë në xhenet janë 100 shkollë, 100 grada. Mes njërës dhe tjetërës, sa mes qeve dhe tokës. Për në qëfar, në thonë, dalime, shumë. Qëfar ngritja, për. E këtu s'po thotë pejgamberi, a.s. Mi unë ditë Allah një shkollë. Po, derëgjat, shumë shkollë. Allah alemë sa ngritja, shumë. Kështë një kumrinti. Dhe shkore ndëgjënti këtë ofertë, tush. E që ka po të ka me bu njëri katë shumë. Ka thënë, isbagu l'vudu i fil me kari. Në kërë ka pëjtë sabët, a dhe një mjë kalzu, shokët e pejgamberit e sëmë kanë qenë shumë të interesuar për të hadithë. Për të përzime, menë zi kam pritë me një, bela, ja Rasul Allah, gjithë sëse, oj dërguar e latë, në të rëga, në shpjega, në informa, për qëfar vepër është bëhet fjallë që mundësojnë, këtë arritje ka qëtë madha. Atër i është përgjith pejgamberit sëmë, ka thëmë, Alehi sallatu vesselam ka thënë isbagu l'vudu'i fil mekari. Isbagu l'vudu'i është me marë abdes që shduhet. Me marë abdesin që shduhet. Dhe të shpjegojmë ka dite që kanë marë për abdesin, se si është abdesin që shduhet me marë abdesin. Mirë po këtu ka arë me marë abdes që shduhet. O mësë me në mungu asgjë. Fil mekari në situatat vështira, ftoft është. Apo? Ka një njëzit për ftoft, shpejt këtu e len një pjesë, pse len mi zbën, nga ngutia përshka këse është situate e fështirë, më në këmë fëtoft i madhë. E pejgamberi thotë për kundër që është fështirë, edhe pësë është fëtoft, a i prapë se prapë e bënd që shumë asë mirë jepë. Në kemë e kuptu se besimtari për kundër të thonave të fështira, për kundër situate të fështirë, me gjithat, a i sënën me kry punën si është masë mirë i ka Allah gjenë në vore. Me i nejtë Allah në vi, mrena kufive, edhe pse kjo nuk është e lehtë për të ndoshta, ka vështërsi, ka ngarkesa, me gjitha taj, është i përkushtuar në adhërimin dhe Allah Gjellë Vualave. E aje që është kështu, pa dushim se, konkuran për vetën e ti, praktikisht që tjetë nga këta që Allah Gjellë Vualë u ashtyjnë më katët, dhe nga ta që Allah Gjellë Vualë u ngritë dërejqët. Kjo nuk nënkupton të ndërruzër që njeriu qëllimisht, do më thonë, me e braktis lehtësimin e me shku të kërësërsia. Për shambull, ta është i kemi qeshme në me në në shpe, edhe ka ujtë në zetë, alhamdulillah, shumëritës në asë ka, ta është një milion ujtë në zetë, milion qeshme, me donë që ka këmë rabdes, që ka thonë pejgamberi s.a.s. kush me rabdes që shkutë në vështërsi. Jo, apëton. Nëse janë lehtësimet, na i shfizim lehtësimet. Mirë po, me situata, kërë për shambull, nuk e ki këtë mundësi atë. Dhe jenë situatë fështirë, me gjithatë, dhe pse jenë situatë fështirë,
Edhe pse e mësu gjithmonë me marrë vdes qështë duhet, prapë se prapë, vështërsia nuk ndikan me lonë punë të më unë gotë. Që kjo është kuptimi? Vështërsia nuk ndikan me lonë punë të më unë gotë. Jemë su më falë gjithmonë mirë, në zetë, të rahatë. Po edhe kur oftafta, falim, no? Po falim. A falim si kur se falim kur o mirë, po falim. A ma një krymë punë qështë duhet. Nuk ndikan rëthana, dhe manë vështërsuse, në ngarkesat saktuar, nuk ndikan që na, me lonë punë të mongu, nuk ndikon apo. E aje që nuk ndikon nda këto rëthana, në kryrë një ibadetit që është duhet, kjo e ka këtë shpërblim. Pavarësisht, këtu ka arë shambull i abdesit, e po këtu mund të hynë shumë gjëra tjera, që realisht nga njerë disa ibadete, kryrë në vështërsi, nuk ka fërt lehtësime, rëthanat janë pak vështërsuse, me që thatë, e bën punën si është mas mirë jam. E dyta ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, wa kathratul khuta ila al masajid. Edhe hapat e shumta që i bën në xhami. Ka një hadith tjetër për gëzim për ata që shkojnë në xhami. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu që shkon në xhami, veçanërisht ka për namaz sabahut edhe tjacis, se natën dhe herët, aj që shkon gjami, pejgamberi ka thënë, për çdo ngritje të këmbës që e bën, Allahu Xhela Xhelaluhu, apo, ja shlin mëkatet. Dhe për çdo ulje të këmbës që e bën, Allahu Xhela Xhelaluhu, i jap shpërblim. Unë ti të jesë, komba lëviz, po është natë, apo, e ngrit komën e ullë komën, e ngrit komën e ullë komën. Për çdo këtë ngritje dhe zbritje të këmbës që e bën ti, në shkurin të në gjami, Allahu Gjallahu atë ishtin më katër të jepë se vapapë. Ashtë paramenaj njëri për shamo që edhin këtë hadith, edhe shtu vjen në gjami, me ati ka, do në qështut, qëve këna si jetë më të në kjo? Pa në, vallaj që me konë këtë këthim, dhe kjo nuk është të shku në gjami, po atë të këthim për gjami, sërë. Edhe të shku, edhe të këthim, merë se vapë qështu. Pa në, për shamo njëri, kur vjen në gjami, edhe e ka kësë shpërblim, do më mbi bazën e aspekti material ndër një opër. Me thonë për shembull, shkon në xhami, sarë komën e qënë 10 euro, edhe ullë 10, e qënë 10, pa najtë anë njësë i zogren ka për kapate, i bëndi faru dhe pak ma kolla pak, apo, se ajta shkalkulan mbi bazën e shifëve numerika, sa fitën apër. Edhe knatësi ka, asë nuk e dina ofta, o largë, kajtë se me t'i ka ku, me t'i ka të shifat numerike, qështu për njëri, apëton. E kja Allah që për t'afri një mëkat, sa pare bën? Një gjyre me t'afri Zotë e Gjellio, sa pare bën? Zvojt me pare bën. Allah, ketë dënjohen me t'adhon, nuk të krymë punë, dinë në gjykimit, nëse një gjyre e kia dhe kime dhonë përgjit për t'apë. Allah në fare. Në është përgzim, anë nuk ka përgzim. Përgzim shumë i madhë, apëton. Edhe lecim shumë i madhë, me hapa, tu ecë në gjami, apëton. Veçanërisht, ditë në gjyma. Ka arë një ofertë specifike për ditë gjyma, kur vjen gjyma, shkon në gjyma, apëton. Me kethet u lë khota i lë mesajit. Kajra i që ka shpinë pak ma lakë, ma mirë i bjen kajra, për gjemisë. Kajra i që nga ti ka të puna mirë. Cesit Allah ja kap mundësin dhe ofertën, apëton. Gjithë kush fitan formë të caktuar, apëton. Kur kush shup me kitë feja, apëton. Kur kush shup me Allah në gjallëvara, të tonë fitojnë, apëton. Ai që ngat i ka të fitime tjera, ai që larg i ka të fitime tjera, të tonë fitojnë ato. Në njëri, me paramendu këtë ofertë, këtë mundësi që Allah për jepë, në onë që duke esë në gjemi me fitu ofë. Pasaj ka të nga përgëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për ata që shkojnë në gjemi veçanërisht natën ato. Njëci, në kësham edhe në sabah, këtë tri jetin natën. Ka thënë pejgamberi sallallahu sallam, beshqiril me shaine fi dhulem, bin nuri të mjëmë lë qiyama. Përgëzoni ata që natën hecën gjami me shku, me dritë nur, me dritë plot ditë gjukimit të thënë. Qështë ke esë natën, gjami me shku, Allahu ka me të ndëriqu varën, Allahu ka me të ndëriqu ditë në gjukimit rrugën dhe në gjenet të thënë. Nën kjo natë, kjo errësirë që këtu kjo arë në gjami, apo, ka më të shëndu në dritë. A është përgëzim kjo?
shumë përzim madhë. Përndaj, kjo është padyshim qështje që besimtar nuk duhet me lënë mungu këta, nuk duhet me hezitu, por me eshizu maksimalisht këtë mundësi që Allah Gjallala ka mundësuar. Këthe të rëkota i lënë mesajit, hapa të shumë që i bënë me shku dheri gjami, me ecë me shku dhe në gjamiët. Gjithashtu të nërëzër, normal, kjo përfrin këtu edhe, nëse njeri për shambull përdojrë edhe makinin marë, dhe, ka pak ma largë ose qërë dhe qovë, dhe. Mirë po pa dyshim se nëse mund ishë me i madhë, sevapi është me i madhë. Dhe. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fund të hadithit, u intidharu salati ila salah. E treta nga kjo ofert profetike, nga kjo përgëzim është pritja e namazit, prej namazit dhe namazit. Me prit namazin. Qysh me prit namazin? Me prit namazin të ndërgëzër, unë e këna falë sabahun tash, alhamdulillah. Qysh me prit namazin, drekën, ku me prit? E këna falë drekën, me prit i kimdin, e këna falë i kimdin, me prit akshamin, e kështu më rëmë. Pritja në këtë hadith i ka dy kuptime. Kuptimi i parë është me prit tamam fizikisht të në xhamin. E ke falë drekën, e dërën xhamin, nuk lëviz. Bën dhikr, Allah në përmanë, lezën Kur'an, bën ibadet, falë namaz, dhe namaz, e prit namazin, dhe namaz. Kjo është pritja, dhe më honë, edhe fizike, edhe shpirtnore atër. Të dy diko. Edhe shpirtnisht e prët namazin, po edhe fizikisht e prët namazin. Kjo është një kuptim. Kuptimi i dytë, që nuk deli ashtë tja dithi, të di kush mundot jo, kështu, kush e prët namazin, kështu, në kena pun, regull, ka edhe prap një shpjegim tjetër për neve që, është ta, së në presëm gjatë, ko një pun me dalë, s'prish pun. Pritja dytë është me e prit namazin njëri, edhe pse ka pun tjera, zemrën e katëk që mi japëtën. Me në zipet për më. E përret, a u bon, a u gati, përshkojnë. Dhe është në pritje. Dhe njëri që përshkojnë që se përret namazin, e falë namazin, delë kjo punë tja. Nuk është në pritjet namazin, dhe ta po. Namazin e ka kry, drekin e ka kry. Delë kjo punë tjera, edhe i këndin e ka ndërmen me e këfala. Po nuk është në pritjet e zonit e. është në punë tjera. U, pas ka thire zoni, vëllëve. E pret, kjo është e qarku, e pret, a, nuk është të e prit fizikisht në gjami, por duke e prit shpirtnisht, mendrisht, mendja ti është të gjamia, zemra ti është të gjamia. Edhe kynë këtë hadith që e pret namazën. Nga se ka arë në hadithet pejgamberit sallallahu të ndërëzër, ato që e plëcujnë këtë përgzim, i japin kuptim të i përzimi. Për shambull, Muhammedi sallallahu ka thënë, Seb'atun dhilluhumullahu fi dhillihi jaume l'qiyama jaume la dhilla illa dhillu. Shtatë persona, Allahu ka me istrehu nën hijen e ti ditë gjykimit, atë ditë kur nuk ka hije tjetër pas hijes e ti. Hije të nëzëm, dunja është më rëndësia pëtën. Këllimu në heratëm. Shikoni se bëhet 50 gradë, e dili ku është, larkë shumë është ditë. Largë është didi për njërë. Edhe veç një lëshim i rezeve pak, ma i fuqishëm kahna, në menjën e qka bujna. E njëkum hien, apëton. Apo, e njëkum hien, e pëse didi është naltë. E njëkum hien, apëton. E njëkum freskin, e njëkum fladin. Paramendane kur ditë në gjykimit, dili afrohet të koka njërë, zotën. E qëfar temperaturë është, apëton. Allahu në rrujtë. E sa është më rëndësin qatë ditë me gjithë një hije dikun, e s'ka hije, përë. S'ka, dihemi të kemë, s'ka hije, përë. Përveç, për 7 persona, përë, ka hije. Njën nga ta persona që ka hije, për ta, Allah ka me istreunën hijen e ti, kush jënë? O regjullun, kalbuhu muallekun bil mesajit. Njëri u që zemër në ka pas të lidhë për gjami. Me i vetë su lidhë gjami, se i ka pun tjera, ka me punu. Ama zemrën ku e ka? Zemrën e ka në gjami. Zemrën e shpirët në vetë, a i se merë me vetë, apëm. Jo, se e lenë këto në gjami. Pra njëri që e lenë zemrën në gjami, menzi për të marë apët të zemrë vetë, menzi për të marë të shpirët i vetë. Dhe mendja ti, zemrët ti, përkushtimi ti, dëshuria ti kanë metë në gjami, apëm. A i delë krymë punë, a më metë i ka
më kthy prap. E çike që është çështu e lidhet me xhami. Pejgamberi sa son ka thonë që e ka këtë sevapë. Dhe ashtu të ndërozë nga përgzimet që flasin në këtë drejtim për punë namazit, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Besimtari është në namaz për atë që është duke prit namazin. Onë, si kërse kemë në shpeshere, ta është dimit ma pak, po ndodhë verës, përshamu, vinë njerëzit, edhe s'ka thire zoni, rëndë për jashtë ato. Përshamu, hinë gjemi për të namazin. Nga se përdeso e duke prit namazin, të janë gjami për namaz, për të zamë, për më falë. Përdeso e duke prit namazin, të je namaz. Nësë për falë, për rrim, ani. Pse për rrën gjami? Për e pres namazin. Të Allah kishë shpërlim si mu falë, atër. Nga se e duke prit namazin, prit e namazin. Gjithu pas namazit, ka thonë pejgamberi sasam, me lajket lutën për besimtarin, dirisa i nuk leviz nga vend falje ati, atër. Njësi t'i epsulam, a një ka njërë që jënë përgutën, së du me i, ka njërë, ka falë namazin, ka angazhim, më në kumë përshamu përfundan, pa uze ati, dhe më këtim pun, arsye të tjetër shkenë, ma pa arsye, mas din me njerë, Allah. Nga se falë namazin, sa të rrisht të gvend falja jote, me lajke të bojnë doa për ty, jokim, o zot falja, o zot shpëble, pa na me lut me lajke për ty, qëfar të Allah sa opi kjellë. E si e arrin këtë doat me lajqës, aq sot të rrinë gjamiëve. Ta shukon e këna fa namazin, na bërë se kene me letë, po rrimë gjamiëve, po ngojmë. Apo, nuk imi da endë për namazit në përën. Dhe sot po rrimë në këtu, me leket po bujnë da për neve që, Allah me na falë, me na shpërlujë kështu më. Pse? Gas na po rrimë gjami endë në ibadet, në adhërim, se na dalë për kështu. Në këtu muhabet dunjë e së përbujmë. Apo, nësë jëmë të dhënë oferta, kush përblen që ta blirë, ose si në të shqitë kur gjëna këtë. Na, po flasëm për fejtë Zotit, po flasëm për fjallë të Allah, të fjallë të pejgamberës. E, po për e sa është qështu, sa të rrimë që të Allah ka sevap, me në këtë bëjnë doa pëtër. Andaj, të dhëzë që rrimë në gjemi ka shumë të madhë, nëjtë në gjemi ka sevap të madhë. Për këtë arsye, edhe ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, dhe më thonë, nga ata që fitojnë këtë sevap të madhë, janë edhe kush, a që rrinë gjemi, e prët namazin. Nuk rënë gjemi për asë interes. Heq, po bjenë shiju dhe për rinje dhe sot nore siju. Jo, jo, a i sësh asë për shiju të nejtë, asë për zhekë sot të nejtë, asë sot të prit dikën, sot jëmë të prit njoni vëllapë, një sot të prit kërkënaj. Asë një interes nuk e ka me në gjemi, përveç se namazin për pretë, për namazin. Masë namazit, s'ka asë një interes aj që rënë gjemi, përveç se Allah me përmend, ose me përfitu diçka nga përmendja Allah. E, kush e ka qështut, hynë në këtë treshën e përgëzume. Allahu ju shtyn mëkatet, Allahu ju ngrit drejtët. Ati që abdesin e kryen si duhet nuk lën mungu, edhe pse është situatë vështirë. Hapat e shumë deri në xhami dhe pritja e namazit deri në namazin tjetër. Nuk është mjaftu pejgamberi sa selam me atë përgëzimin e parë, sa i mjafton për neve. Çfarë tha? Dalikumur ribat. Dhe kjo ribat. Ribatët të nëzë me nëjtë roje, në kohët luftën, në kohët rëzikët. Apo, pa të shumë se roja është e rëzikum. Aj për e rëzikum vete ti që tjetë me kondra hatë, me pushu tjetë, me kumë. Dhe aj që e ru në vend në vetë, për hirtë Zotit, aj që e ru në popë në vetë, e ru në flejmë natën, ka njerëz, për shambull, qështet e punë të policisës, punë të rinë ata gjithë natën, e pa që e ndodhë njeri. Me shku me mbrojt një familje, e vrajt e njerin pa bigajri haka pëta. Allah më shiroft, ata që vdesh në të farë rastin. Allah më shiroft, ata, e qa u shku e atje? E ka thirë një grua dhe si jam zërve, burë me pështu di ka në shku edhe u dek, pëta. Për atin e di ku të dek. Dëshim se u dojt për kafrat gojës, për i dzotit u dojnë apër. A menoj që bedin e Allah Gjellohaj që për hitë Allah t'i bon këtë punë, për hitë dzotit t'i bon këtë punë. Po dëshim se, të Allah ka shpëllim pëse, pëse e i runë kur tjerë që në gjëma pëtëm. Ma flajme dikur kështë në rumës me në sëllmu hajnat e kriminell të kështë më radhë. E kësë sy që runë, të Allah që Allah është i shpëllim, apëtëm. Kësë sy që runë, të Allah është i shpëllim. Për të asyje dhe, pejgamberi sallallahu më ka thënë, dy lloj të syve nuk i prek zjarri i gjehenimit. Dy lloj të syve, si prek zjarri i gjehenimit. Një sy që ruan në rrugë të Allahut dhe Allahu. Për i Zotit,
Rritë Allah Gjelle Gjelle, ruan, edhe syri dytë ai syri që qanë për rritë Allah Gjelle Gjelle. Dhe tonë, vetëmi, kura është tu, boj, bada, dhe zënë Kuran, i rridhë, ljotja. Këta dy syri si prejkë, zjarë i gjenimit. Andaj, ka thonë për nësëm, edhe ti që si eroje, praktikisht, ki mundësi me e marë një dhe shpërblimet të këti rojes, nëse ti eru namazin tënë. Ti së runë kur gjë, ama ti eru në punë dhe tu eru, namazin tënë eru. Eruan abdesin tënë, ki sa opë të këta Gjelle Gjelle. Dhani kumur ribat. Kja është laj roje në rrugë të Allah Gjelle Gjelle. Andaj, kjo një përgzimi madhë për neve që nuk duhet me lënë anash, me lejtë gati. Abdesin mirë me marë, namazin mirë me falë, në gjemi marë i qetë, me hapa, me paramendim këtë këtë sevapi. Po të është ku këthejnë shtëpjet e ju e paramendoni se për shdo hapë që për e bëni, Allahu po ju pagun dhe po ju shpërblen dhe po ju falë, e kjo është pa dëshim për neve mirës dhe madhe. Allah në i falë më katë tona, Allah në mëzohë që të ngritemi në dëregje të lartë në gjennet, dhe në firdausin e Allah Gjellewala gjenneti me i nalë ku është, dhe Allah në mëzohë që të jemi me dhërët roje, roje të fesë tonë, mos me lehu që dy kush me prish këtë fe, e roje të venit tonë, mos me lehu që kush me prish këtë venit, e të poplet tonë të njerëzve, e kështu me ratë asaj që Allah nga ka porasit dhe nga ka rujtë. Allah është përlevë dhe i ruajt, me ka që përsa dhe të kim nërshëm, Zotë i ndëroftë. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, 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 wa sall